Mirë ditë dashur miqë, si japim mbyllsyt po mbaron, po përfundon edhe kjo javë fundit edhe për Shqipëria Live. Shumë faleminderit ju që zgjidhni çdo ditë të qëndroni së bashku me ne për diskutuar një shumë llojshmërisht tematikash dhe duke ditur që gjithmonë Arioni dhe Arioni kanë qenë këtu. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Jemi bashkë dhe do ta nisim fakt nga aktualiteti, nga një ngjarje që ndodh në një fshat të Pogradecit ku konflikti fizik mes babë e birë ka përfunduar më pas në përdorimin e armës së gjatë nga 83 vjeçari dhe plagosjen e djalit të tij 47 vjeçar. Ndalemi pas pak me të ftuarit edhe me gazetarët për të kuptuar pak më shumë lidhur me ngjarjen. Ndërkaq në pjesën e dytë të dashur miq do të flasim për Jasemina Luarasin. Ajo në 17 prill 2020-s në moshën 21 vjeçare humbi jetën dhe si shkak të paktën si pretendim i mjekëve ka qenë një atak kardiak. Por e ëma Luli pretendon se ka qenë pikërisht mos kapaciteti apo mënyra se si kanë reaguar apo nuk kanë reaguar as pak mjekët kundrejt shëndetit të saj, i gjë e cila i ka marrë jetën. Ne diskutojmë në pjesën e dytë së bashku me të. Dhe në pjesën e tretë ndalim tek një material që kanë përgatitur gazetarët Kristo Kote, gazetari Shqipëria Live ka intervistuar disa të rinj ose disa fëmijë më saktë, disa fëmijë që nesër mund të jenë padyshim edhe kinast edhe në Hollywood, sepse dhe ata mund të jenë, jo mund të jenë, por janë tashmë skenarist filmash edhe shkruajnë skenare filmash. Një 9 vjeçar nga Kosova është në qendër të këtij mini reportazhi, le ta quajmë, që do ta ndjekim në pjesën e tretë, dhe quhet Elias Haliti, i cili ka shkruar skenarin e filmit Këpucët Magjike. Bashkë me Eliasin janë edhe le të bi ekipi i ti në këtë material, kështu që qëndroni me ne për t'i njohur deri në fund. Por fokusohemi pak të ka jo çfarë ka ndodhur dje pikërisht në fshatin Stropc këtë Pogradecit. Si pas burimeve nga spitali, i plagosur është nisur me urgjensë drejt spitalit të traumës pas gjendjes së rënduar shëndetësore. Dhe si pas njoftimit të policisë, rreth orës 18:40, përparim shkullaku, 47 vjeç, ka qenë në gjendje të dehur dhe ka dhunuar babain e tij, Agim Shkullakun, 83 vjeç. Ky i fundit më pas ka marrë armën e gjautë dhe ka plagosur djalin e tij. Do të kemi mundësi të flasim me Doriela Çulen, gazetaren Top Channel, në lidhje të drejtë për drejtë nga Korça. Përshëndetje Doriela, mirë se vjen. Doriela, përshëndetje, faleminderit. Më njëherë tek ty sapo të prezantojmë dhe të ftuarit, Suela Koçibellini, aktivisti, është me ne në lidhje të drejtë për drejtë. Suela, përshëndetje. Esmerald Xhafa, avokati gjithashtu. Përshëndetje Esmerald, faleminderit që jemi ne. Avokat, përshëndetje. E nisim bashk Doriela. Ndalemi pak çfarë kemi një njoftim padyshim zyrtar të policisë, por çfarë informacione të reja kanë dalë lidhur me ngjarjen dhe mbi të gjitha si është informacione nëse kemi për gjendjen e 47 vjeçar, gjendjen e tij shëndetësore? Në fakt, informacionet reja, nëse mund të ndalemi disi, është pikërisht dëshmia e babait, edhe pse ai ka qenë në gjendje të rënduar psikologjike për shkak të ngjarjes. Nuk ka arritur të tregojë nëse dhuna ndaj tij, dhuna fizike pra nga ana e të birit apo konfliktet ishin të herpasershme për shkak të konsumit të alkoolit, por ka rrëfyer lidhur me ngjarjen e djeshme se fillimisht janë konfrontuar fizikisht me dëbirin i cili ka qenë në gjendje dehur dhe ka nisur ta fyeje, më pas kanë përfunduar në dhunë, derisa ai i tronditur, i rënduar psikologjikisht, ka marrë armën e gjautë dhe ka qelluar në drejtim të dëbirit. Gjithsesi, sikundër e theksova, 83 vjeçari ka qenë në gjendje të rënduar psikologjike gjatë dhënies së dëshmisë, ndërkohë që djali i tij, 47 vjeçar, është nisur prej ditës së djeshme me helikopter drejt Tiranës për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Ne nuk e kemi një informacion të fundit sa i takon gjendjes shëndetësore të 47 vjeçarit, por nga informacionet që kemi po i ofrohet ndihmë specializuar. Ngjarja sigurisht që është e rëndë, ka ndodhur në banesë, kanë qenë dhe familjar të tjerë të pranishëm. Është një ngjarje tronditëse në fakt, por që në thel ka problemin që vjen si pasojë e konsumit të alkoolit nga djali 47 vjeçar. Më qëndro këtu lutem, se pikërisht për këtë që doja të pyesja, e ka konfirmuar kush apo janë bërë disa analiza që e kanë vërtetuar që kishte konsumuar alkool, se me sa di ka qenë edhe një familjar i cili ka pohuar pikërisht këtë gjë që ka qenë në efektin e alkoolit. Ka qenë një familjar, pra unë e theksova, nuk është se është një ngjarje që është izoluar brenda banesës, nuk ka kush ta konfirmoj këtë gjë. Sa i takon analizave, patjetër që ato
do të bëhen dhe i mbetet grupit hetimor të merret pikërisht me këto informacione deri në zbardhjen e plot, pa haruar faktin që 47 vjeçari ndodhet në kryeqytet për të marrë ndihmën mjekësore. Por është dëshmia e babait që thot, ashtu si kundër kanë qenë dhe dëshmitë e tjera që thonë që 47 vjeçari në momentin e ngjarjes ka qenë në gjendje të dehur dhe pikërisht kjo gjendje është bërë shkak për konfliktin mes babait dhe djalit. Sa është policia që mos gabuam e konfirmoni një gjë të tillë edhe në njoftimin zyrtar, pra që ka qenë në gjendje të dehur 47 vjeçari. Dorila, nëse mund të të pyes, çfarë dim për këtë familje? Jetonin vetëm babë bir apo ka dhe antar të tjerë të familjes? Dhe për 47 vjeçarin, nëse ka ndonjë informacion, i punësuar, i martuar? Në fakt, unë e thash, ka dhe familjar të tjerë, sigurisht ne kemi mundur të sigurojmë intervistën e kushëririt të ti, pra jo, flas për familjar të afërt, pra nëna, banesë ndoshta, edhe ai vetë patjetër, po pra patjetër e kuptova pyetjen. Pa tjetër që ka familjar, kanë qënë duke i qarë, e thot edhe kushëriri nga intervista që në momentin e ngjarjes kanë qënë duke i qarë pikërisht familjarët që jetonin në të njëjtën shtëpi, nuk di të them sa i takon fëmijëve të 47 vjeçarit, por kanë qënë, ka qënë nëna që ka qënë duke i qarë, që ka njoftuar edhe familjarët të tjerë, por që ka kërkuar edhe ndihmë për rastin, kështu që pa diskutim që ka pasur familjar. Po në lidhje me çiftën, ishte me leje, ishte pa leje, ishte një armë deklaruar? Ishte me lej, bëhet fjal për një armë gjaku me lej, policia ka konfirmuar këtë fakt, pra arma e gjakut ishte me lej, familja disponon të lej për të. Dakord, Dorile, faleminderit shumë dhe punë të mbarë, nuk të mbajmë më gjatë duke pas parasysh edhe temperaturat e larta, ne vazhdojmë diskutimin paksa me Suelën edhe me njerë me avokatin. Suela, për fat të keq, nuk është hera e parë që flasim për krim brenda familjes, po ka një specifik, duket sikur ka një rritje të krimit brenda familjes në mosha të flasim për moshat e treta. Kujtoj që në maj një të dyta e të treta po, në këtë rast. Po, të dyta dhe të treta, pra mes brezave, fëmijët kundrejt prindërve, pra konfliktet vazhdueshme dhe kujtojmë që vetëm në maj në Lezhë një 62 vjeçar i cili të paktën u referua fillimisht mund të ishte me probleme të shëndetit mendor, vrau nënën e tij 88 vjeçë. Nuk është rasti i parë, çfarë po ndodh, mendon? Nuk është rasti i parë fatkeqësisht. Dhe ne kemi folur disa herë për këtë fenomen familje në këto moshat e mëdha tani që ne nuk e presim të ndodhi ky fenomen ose ne presim të paktën si kulturë e jona shqiptare që kemi më të lidhur me familjen. Po ndodh që Okay, duke se ka një shkëputje të vogël, desha ta kujtojmë fakt rastin që e kemi diskutuar edhe në Shqipëria Live të Lezhës, një pikërisht ka qenë Arsen Dani që ka goditur me thik nënën e tij 88 vjeçë.